الله أكبر، الله أكبر. كورا شنبي تي فنومين نيري زغزون كركوش مدال برياتي نيريو اش نيري. الله كازبريت آيات سورة الأحزاب نجوزين زتنين كوران الكريم كاثون edhe trimat e kanë ditën e vetë kur tutën. Regjistroje, sa është e vërtet që nuk shkelët. Edhe trimat e kanë ditën e vetë kur tutën. Edhe kur, ja, kur është dita kur edhe trimat tutën? Kur është ajo ditë? Dita kur edhe trimat kanë të drejta mu tutë, është ajo ditë. Kur Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shanu e non orarin e vetë sa me sa ju keni për detirë me luftu me ta për balë, edhe thot in jakum minkum mia jaglibu miatejni bi idhnillah. Tha nëse ju jeni 100 anë mikun për balë e keni 200 persona, këtu s'keni të drejta me pas frikë. Se se cili musliman duhet të jetë gati me dy prej shkative që ka si janë musliman me hin luft për balë. Kështu ashtë regulli kuranor për tëri ditën e kiametit. Ato në këtë rast ishin 3 me dy, një me tre, për ata tha këtu kanë pas të drejta me pas frik. Pse me pas frik? Në rasti tjetër të cilin Kurani Kerimi e shënon edhe ja lejon trimit me u frigu me Kur'an, ja lejon trimit me u frigu, kanë thanë trimi anë mikut bal për bal nuk i tutët, kjo është e vërtet. Trimi anë mikut bal për bal nuk i tutët, kjo është e vërtet që sluhatët. Mirë po, në luftën e aleancës në hendek kanë dozë dishka tjetër. Allahu në Kurani Kerim ka uzeshka ka ndodhë tha në surët ul Ahzab idh gjaukum min faukikum, tha aleatët kër jarë dhe njuve prej nalt. Dhe gjë mirë, idh gjaukum min faukikum, tha aleatët ju ardhen prej nalt. Wa min asfala minkum, tha dhe prej nërkam të juve ju kanë hi. Këtu edhe trimi ka drejta mutut. Tha ju ardhen ato juve prej anësh, prej mrapa dhe prej para, edhe prej nalt edhe prej posht. Prej posht transporterat, tenkat, prej posht blinderat, prej posht pizgaverat, prej posht pizevengat me pizgaverat, kejt zbash ku të përzir, prej nalt tornado, prej nalt migi 1, 2, 25, 27, prej posht fortuna tjera, ana e lidhjeve telefonike prej nalt e prej posht. Tha këtu Allahu ka thonë edhe trimat kanë të drejta me ututut, kanë të drejta me u frigu. E shka s'kanë të drejta? S'kanë të drejta me u dorzu. Tha me u dorzu s'kanë të drejta, kanë të drejta me u frigu. Tha idh gjaukum min faukikum wa min esfala minkum wa idh zagatil absaru wa belegatil kulubul hanajir. Tha në muslimanët ditën e aleancës në hendek kanë qenë atë shumë të friksuar nga kjo fortun e të meri që ka ju ka ndodh me anëmikat aleat dhe të mi ushtarë prej gjithë anëve të rrethuar. Allahu e ka shpreh dëshprimin e anës shpirtërore të frigës së muslimanëve në zemër. Tha idh gjaukum min thawkikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absaru, tha ndryshun pamjet e shqiqimit të synit të muslimanit duke mos ditë prej ka do t'i ven ajo që e ka emnin vdekje në luftë. A do të vdes ai prej ka shpina? A do të vdes prej ka gjoksi? A do të vdes në ballë? Tha wa balagatil kulubul hanajir, tha muslimanve në hendek ju ka ardh zemra në fit. Kështu tha Allahu në Kurani Kerim suratul Ahzab, tha ju ka ardh zemra të fiti, ishte ka ju del shpirti a dit pa imit hala. Njerëzit ishin në kam 3000 vet gjim sa pashpata, 3000 vet, 3000 dathëm, ato të varëfërit të cilit nuk kanë pas ko asë një dit me mendu me i vu disen dhe kryç për shtëpjene vetë. Ko s'kanë pas me i bë, me mendu me i bë s'kanë pas ko. O ti dashur i jem, po prej hijretit në muin Ramazan, në natën 17, në muin 16 u ban lufta e Bedrit. Mos harro, para Bedrit të madh ka pas një lufte, ka pas emnën Bedri i vogël. Mas Bedrit të madh ka pas një lufte, ka pas emnën Bedri i tretë. Në luftë para luftës Hendekit janë ka një ditë luftë para luftës Uhudit, lufta e Uhudit, ditën e nesër mas ashtë bën lufta në Hamra al-Esed, e pastaj Beni Mustalik, pastaj Hendeku, pastaj Niserije, pastaj lufta. E këto kur kanë punu për me afru diçka të shtëpia? Këto s'kan pas mundësi, afat s'kan pas.
as afatin ma të shkurt se kanë pas me mendu një dit me afru fmive diçka. Këto vetëm një për një send kanë punu. Kanë punu këto për atë që na për atë send kurs kemi punu. Tamam e kundërta me xhematin, tamam e kundërta me muslimanët bashkohor. Këto kanë punu qish me ardhë dherë të shpata. A këto qëtashit kur për ketë s'kanë diskutu qish me ardhë dherë të sendet qera. Ato sendet qera i dimë në cëllët janë.